përshëndes, kjo është edicioni i lajmeve i orës 16 dhe këto janë titujt kryesor të ditës. Spak nuk pranon të regjistroj procedim penal pas kallëzimit të Olsi Ramës në gazment Bardhit. Prokurori arsyeton se nuk mund të niste një procedim për kallëzim të rrem kur vetë Bardhi nuk kishte bërë një të tillë ashtu si kundër kishte paralajmëruar. Ish kreu i RSH-s Lëviz Berberi dhe dy biznesmen të lidhur me të mbetën në burg për korrupsion dhe pastrim parash. Apeli i GKK-s ka lënë në fuqi masën e sigurisë. Bashkëpunëtor në vrasjen e ish policit antidrogës në Elbasan ekstradohet 15 vjet pas krimit 34 vjeçari Donald Hoxha. Amnesty për të gjithë rrëzohet propaganda e qeverisë. Qelit e burgut i kanë lënë edhe 80 persona të dënuar nga GKK, përkundër deklaratave se kjo nuk do të ndodhte. Shoj vetëm pak orë liri, Sokol Sinomati, i njohur si Buzderi, arrestohet pas danjes nga qelia me amnesti. Për të ka një dënim 12 vjet burg nga gjykata italiane për trafik droge. Kandidati i opozitës fiton raundin e parë të sjelljeve presidenciale në Maqedoninë e Veriut. Gordana Davkova dhe Stevo Pendarovski balotazh në 8 maj. SBA furnizon Ukrainën me raketa me rreze të gjatë veprimi për përdorim brenda vendit. Godasin shënjestrën deri 300 km. Do të shohim tani më gjithësisht zhvillimet kryesore të ditës. SPAK nuk ka planuar të regjistrojë procedim penal pas kallëzimit të Olsi Ramës ndaj gazment Bardhit. Prokurori arsyeton në vendimin e tij se nuk mund të nisë një procedim për kallëzim të rrem. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar vendos të mos nisë procedim pas kallëzimit të vëllait të kryeministrit Rama ndaj gazment Bardhit. Olsi Rama akuzonte kreun e grupit parlamentar të PD-s se kishte bërë deklarata të rreme dhe shpifje. Prokurori Elvin Gokaj në arsyetimin e tij bën me dije se s'mund të vërtetojë veprën penale të shpifjes apo deklaratave të rreme nga gazment Bardhi sepse vetë ky i fundit nuk i ka depozituar ato zyrtarisht në prokurorinë e posaçme. Prokurori bën me dije se gazment Bardhi nuk ka bërë një kallëzim ndaj vëllait të kryeministrit, ndaj si pasojë është vendosur mos fillimi i procedimit penal për kallëzimin e paraqitur nga Olsi Rama. Sipas prokurorit, nuk mund të nisë procedim penal mbi një kallëzim kur ky fundit nuk ekziston. Pak javë më parë kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike gazment Bardhi akuzoi në një konferencë shtypi vëllain e kryeministrit si të përfshirë në grupin e trafikantëve të laboratorit të kokainës në Xhibrak të Elbasanit. Sipas zyrtarit të lartë demokrat, Olsi Rama është identifikuar nga policia si i lidhur me grupin, duke referuar moshës pamjes fizike, por edhe emri i tij nuk ka kaluar në përdosje penale. Më tej Bardhi publikoi edhe disa të dhëna të marra nga sistemi Teams, sipas të cilave rezultonte se Olsi Rama kishte udhëtuar me drejtuesit të organizatës kriminale me një automjet me targa AA653DM. Vet gazment Bardhi tha se të gjitha këto fakte dhe dokumente do t'i depozitonte në prokurorinë e posaçme, ku do të kallëzonte vëllain e kryeministrit, veprim që me sa duket nuk e ka bërë zyrtarisht. Ish kreu i RSH-s Lëviz Berberi dhe dy biznesmen të lidhur me të mbetën në burg për korrupsion dhe pastrim parash. Apeli i GKK-s ka lënë fuqi masën e sigurisë që shkalla e parë kishte caktuar për ta. Ish drejtori i përgjithshëm i Autoritetit Rrugor Shqiptar Lëviz Berberi dhe dy bashkëpunëtorët e tij, biznesmenët Walter Begaj dhe Ervis Lami, do të vijojnë të mbahen në masën e sigurisë arrest me burg në ndyshimet për korrupsion e pastrim parash. Gjykata e apelit të posaçëm vendosi të mos pranojë ankimimin e tre personave nën hetim për zbutje të masës së sigurisë dhe t'i lërë ata në qelitë e paraburgimit. Lëviz Berberi akuzohet nga SPAK se në cilësinë e kreut të RSH-s dhe të drejtorisë së eficiencës së energjisë ka kërkuar dhe përfituar shuma të konsiderueshme parash nga një shoqëri e cila ka qenë fituese e 6 procedurave tenderuese në institucione që ai drejtonte. Prokuroria e posaçme thotë se për ta bërë të mundur marrjen e rishfetit, Lëviz Berberi ka përdorur kompaninë Dam SHPK, të cilën e kontrollonte në mënyrë të tërthort, në llogaritë të së cilës shoqëria fituese e Walter Begajt transferonte para. SPAK ndërkohë po heton edhe pasurinë e Berberi dhe dy miqve të tij, Begaj e Lami, dhe pak javë më parë vendosi sekuestro mbi disa prona të paluajtshme. Kështu u vendos sekuestro mbi kuotat e shoqërisë Dam SHPK me ortak Walter Begajn dhe administrator Ervis Lamin, shoqëri e kontrolluar sipas prokurorisë prej Lëviz Berberit. U sekuestruan po ashtu edhe pasuritë e blera nga kjo shoqëri, 5 sipërfaqe tokar në fshatin Mangull të Tiranës, si dhe 7 automjete.
Gjykata e lartë ka rrëzuar rekursin e Fredi Belerit, i cili kërkon leje për të betuar si kryebashkiak i Himarës. Kryetari i zgjedhur i bashkisë Himarës ka bërë rekurs për vendimet e GKK-s dhe të apelit posaçëm që kishin refuzuar kërkesën e tij për leje për të betuar si kryebashkiak. Pas vendimit të apelit ishte avokati i Belerit, i cili ka bërë me dije se hapi i radhës do të ishte rekursi në gjykatën e lartë. Fredi Beleri, kryebashkiaku i zgjedhur i Himarës, në 14 maj të vitit kaluar akuzohet për blerje votash në zgjedhje. Ai ka ankimuar edhe vendimin për masën arrest në burg, por edhe kjo është refuzuar nga trupa gjykuese. Çështja Beleri ka sjellë edhe reagimin e Athinës Zyrtare, e cila bën thirrje për lirim. Ndërkohë kryeministri Edi Rama është shprehur se kjo është një çështje që i takon drejtësisë. SPAK ka përfunduar hetimet dhe ka dorëzuar në gjykatë dosjen penale ndaj Agim Locit, i cili akuzohet se në zgjedhjet e 14 majit ka bler vota për të bijen që kandidonte për Këshillin Bashkiak në Vorë. Ndaj Locit gjithashtu kanë rënduar akuza e korrupsionit aktiv në zgjedhje. Nga hetimi ka rezultuar se i pandehur Agim Loci është angazhuar në fushatën e zgjedhjeve vendore të datës 14 maj 2023. Për bashkinë e Vorës, ku Alë e Bjet pandehurit ishte në listën e kandidatëve për Këshillin Bashkiak, si pjesë e një prej koalicioneve pjesëmarrëse në zgjedhje. Agim Loci ka ofruar shtetasit e kë shumën monetare në një vlerë prej 10.000 lek për të ndikuar në vullnetin e tij në mënyrë që të votonte në favor të një subjekti politik, pjesë e koalicionit ku garonte e Bjet, theksuar prokuroria e posaçme. Tridhjetë e katër vjeçari Donald Hoxha është ekstraduar sot nga Londra pasi akuzohet si bashkëpunëtor në vrasjen e ish policit antidrogës Roland Recepi. Donald Hoxha ishte larguar dhe fshihej jashtë vendit që nga viti 2009, kur ka ndodhur edhe ngjarja rënë në Elbasan, për të cilën edhe tre persona të tjerë po vuajnë dënimin me burg. Ekstradohet nga Londra shtetasi shqiptar Donald Hoxha ish pallur në kërkim ndërkombëtar për vrasje. 34-vjeçari Donald Hoxha u arrestua në janar të këtij viti në Londër, ku fshihej pasi akuzohej për vrasjen e një punojësi policie në Elbasan në vitin 2009. 34-vjeçari ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol Tirana pasi gjykata e Elbasanit i ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për veprat penale, vrasja me paramendim dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve, armëve luftarake dhe municionit. Hoxha akuzohet si njëri nga autorët e vrasjes së ish policit Roland Recepi. Ngjarja rënë ndodhi në lagjin vullnetari në Elbasan, ku ish punojësi antidrogës në drejtorinë e policisë Elbasan mbeti i vrarë pas disa të shtënave me armë. Recepi u ekzekutua sapo doli nga pallati i tij duke u drejtuar garazhit për të marrë makinën. Në këtë moment i është afruar me motor njëri nga autorët e krimit, Armando Llakaj, i cili ka hapur zjarr në drejtim të Recepit duke e lënë të vdekur në vend. Për këtë ngjarje të rëndë që erdhi si rezultat i përplasjes mes grupit të çapjave dhe familjes Mema në Elbasan, prokurorët e Elbasanit mundën të sigurojnë prova dhe arrestojnë Marius Tafen dhe Armando Llakajin. Të dy këta persona konsideroheshin si njerëz të afërm të familjes Çapja, ndërsa tashmë janë dënuar me 24 dhe 23 vite burgim dhe vijojnë të vuajnë dënimin në burgun e Peqinit. 12 vite pas ngjarjes, prokuroria mundi të identifikojë dhe të komunikojë arrestin Florin Shabanit, njërit nga bashkëpunëtorët në këtë vrasje. Identifikimi i Shabanit u krye duke analizuar një profil ADN-je që u gjet në një kapuç dhe një bish cigare, ndërsa i fundit bashkëpunëtor për këtë vrasje është Donald Hoxha, i cili u arrestua në Londër dhe u ekstradua në Shqipëri për të vuajtur dënimin që do t'i jap gjykata. Zgjati shumë pak liria që ka përfituar nga zbatimi i amnistisë penale Sokol Sinomati, i njohur në Vlorë me Novkun Buzderi. Pasi është liruar një ditë më parë nga qelitë e burgut të Vlorës, Sokol Sinomati është prangosur sërish nga policia e shtetit. Si rrjedhoje një urdhri të mbritur nga Italia, ku gjykata e shtetit fqinje ka dënuar me 12 vite burgim, policia e Vlorës e ka prangosur Sinomatin vetëm disa orë pasi ka fituar lirinë. Arrestimi i tij mësohet se është bërë në rrugë në kohën kur sapo Sinomati ka hyrë në qytet. Tashmë ai pritet të ekstradohet në Itali për vuajtjen e dënimit. Sokol Sinomati është baba i 23-vjeçarit Gëzim Sinomati, i cili u ekzekutua në janar të këtij viti, një atentat që vijon të mbetet ende i pasbardhur. 80 persona të hetuar nga SPAK dhe të dënuar nga gjykata e posaçme kanë përfituar prej amnistisë, duke rrezikuar edhe rrëzuar propagandën e qeverisë se kjo kategori është e përjashtuar nga amnistia penale. Nga ligji kanë fituar edhe të dënuar nga gjykata për krimet e rënda e shkrirë pas reformës në drejtësi dhe e zëvendësuar nga GKK. Amnistia që nisi të zbatohet në 24 prill ka prodhuar pasojat e para negative.
Procesi që është administruar nga Ministria e Drejtësisë duke shmangur prokurorin, ka lejuar që të lënë burgun personat të cilët kanë ende llogari të pambyllura me drejtësinë. Sipas një investigimi të Ina Media, 80 persona të hetuar nga SPAK kanë përfituar prej amnistisë duke rrëzuar propagandën e qeverisë se kjo kategori është e përjashtuar nga amnistia. Kështu Fran Froka, ish-kryetari i Bashkisë së Lezhës, ishte dënuar për shpërdorim detyre me 3 vjet burgim nga gjykata e apelit të Shkodrës. Nga formula e ligjit për amnistinë, aty u zbrit edhe një vit e 2 muaj burgim që i kishte mbetur, duke i mundësuar lirinë. Por rezulton se ndaj Fran Frokajt veç këtij dënimi, është aktiv edhe verdikti tjetër i dhënë nga gjykata e posaçme në Tiranë për skandalin e tokave të hetuara nga SPAK. Vendimi i GKK mban datën 1 mars 2024 dhe dënimi ka qenë një vit e 4 muaj burgim duke llogaritur edhe aplikimin e gjykimit të shkurtuar. Për vendimin e dytë sipas ligjit të amnistisë, Frokaj nuk duhet përfitonte. Ish-kryebashkiaku duket se përfitoi në shkelje të ligjit për shkak të mosbashkimit të dënimeve. Nga amnistia fituan edhe të dënuar nga gjykata për krime të rënda shkrir pas reformës në drejtësi dhe zvendësuar nga gjykata e posaçme. Bie në sy lirimi Emiliano Tarja, si dënuar me 15 vite burg për trafikim të tëmiturve. Një tjetër i liruar është Klodian Selimi, i dënuar si antar i grupit të Lazaratit për gjatë sulmit me armë ndaj policisë. Nga bonusi i amnistisë ekziston mundësia të fitojë edhe djali Nurihan Seitit, antares së Këshillit të Lartë të prokurorisë. Rei Meta u dënua me 3 vjet burg për vrasje nga pakujdesia të Armando Meshaut. Vepra për cilën Meta u dënua nuk është përfshirë te krimet kundër jetës, që sipas nenit 4 të ligjit të amnistisë janë kritere ndaluese për të përfituar. Përfitues të amnistisë që janë shpallur fajtor nga gjykata antikorrupsion janë edhe ish drejtori burgjeve Judmir Shurdi, ish antar i kolegjit të posaçëm të apelimit Ardian Hajdari, ish oficeri policisë Elbasanit Leonard Palushi, dënuar për korrupsion, emri të cilit u përmend nga bashkëpunëtori i drejtësisë Nureddin Dumani. Po ashtu ka përfituar nga amnistia Abedin Rexha, i dënuar për vrasjen e ish-kryetarit të Partisë Demokratike në Has, Bear Kastrati, një mjek i njohur në zonë. Gjatë verës parashikohet të ketë një val të dytë lirimesh nga qelit, pasi shumë të burgosur të tjerë do të përdorin ligjin e amnistisë për të fituar me rrugë gjyqësore zbritje nga dënimi i tyre. Mirë, ndryshojmë tani tema në informacioneve, flasim për të tjera zhvillime. Në mbi 2 orë gjysmë mbledhet komisionit hetimor në shëndetësim. Xhuranca dhe opozita kanë shkëmbyer replika të forta. Rendi i ditës është bërë molla e sherrit me spalve dhe pavarësisht pushimeve për të gjetur uljen e gjakrave, palët i kanë qëndruar pozicioneve fillestare. Planin e timit. Jo, futi, po prit se ka shumic këtu. Dua. Shtimi i listës, ja, dua. Shtimi dot ligjin. Prej ditës së parë komisioni hetimor për kontratat koncesionare të sterilizimit dhe check-up-it në shëndetësi është zhvilluar në shenjën e shërëve me spalve. Edhi e që po them shqip, shqip po flas. Gjua e këtyre diskriminuse, jo, gjua e këtyre së shfarë diskriminuse, inxinjer tekstile, është ndër tjesh, është profesionin dhe rrë, po, si inxinjer tekstile, mos i përmën një rrisë një profesionin. Si inxinjer e leco, e zbatoj se jam deputete, jam ligjë vëndë. Në 2 orë 30 minuta mbledhje të kësaj tenteje, majoranca dhe opozita debatuan me tonet e forta, jo për çështje konkrete të hetimit parlamentar, por për rendin e ditës. Demokratët kërkonin që mbledhja të niste me diskutimin e kërkesave për marrjen e informacionit, ndërkohë që majoranca këmbgulte që mbledhja të niste me diskutimin e miratimit të planit hetimor. Mos u merr me antarët, se nuk je këtu për vërë prokurorin e antarëve të komisionit, je këtu për drejtuar komisionin. Demokrati Albana Vokshi si kryetari i komisionit dhe socialisti Plarin Ndreca, nën kryetari i tij, e kishin të pamundur të gjenin një pikë takimi. Pas replikave me tonet e forta, nervozizmi dhe mungesës e tolerancës, komisioni u ndërprej për pak minuta pushim. Shpresa për të ecur përpara pas pushimit u shua menjëherë, sapo mbledhja rinisi. Albana Vokshi nisi të lexonte kërkesat për informacion që opozita kërkon nga institucionet. Po kaloi po i lexoi 1-1 shkresat. Reagimi i socialistëve ishte menjëhershëm, braktisja e mbledhjes. Për Vokshin braktisja do të thotë përpjekje për pengim të hetimit parlamentar. Duan që të uzurpojnë vendimarjen, duan që të miratojnë planin e Ilir Beqes për të mbuluar korrupsionin dhe abuzimin në 2 koncesionet në shëndetësi. Mbledhja e radhës u njoftua të zhvillohet të martë në ardhshme, por shpresat për zhvillim normal të punës janë pothuajse inekzistente. Belind Këlliçi ka akuzuar përsëri kryebashkiakun Erjon Veliaj për aferën e inceneratorit të Tiranës, sipas tij tarifa për depozitimin e dherave është abuzive. Tojmë se Erjon Veliaj përpara se të grabiste qytetarët e Tiranës dhe biznesmenët e ndërtimit,
grabiti fillimisht buxhetin e bashkisë Tiranë. Kontrata koncesionare firmosur në vitin 2017 për të cilën Erjon Veliaj dha miratimin në shkelje të ligjit për vetë qeverisjen vendore pa marrë dakordsinë e këshillit bashkiak, hyri në fuqi në janar të vitit 2018. Më 21 janar të vitit 2020, midis Denisa Tollkuçit dhe një zyrtarit bashkisë Tiranë, komunikohet pikërisht për akordimet e sasive të depozituara të mbetjeve dhe dherave. E më specifikisht, zyrtari drejtohet Tollkuçit duke i thënë: referuar tabelës me të dhënat e vitit 2018, krahasuar me tabelën tuaj, kemi diferenca. Shmangja besoj ka ndodhur për faktin se në 2018-ën pagesat e urdhruara kanë konsideruar vetëm zërin mbetje urbane deri në muajin maj, e pas ti muaj ne kemi filluar të aktivizojmë pagesat si pas zërave urbane dhera inerte. Pra e thënë thjesht për qytetarët që ta kuptojnë. Si pas këti komunikimi, deri në muajin maj, nuk kishte asnjë pretendim nga koncesionari për të aktivizuar një pagesë të re për zërin dhera apo inerte. Pas këti muaj, në përmjet një veprimi kryekput korruptiv, Erjon Veliaj vendos që buxheti bashkisë Tiranë duhet të paguante për çdo punë publike tarifën për depozitimin e dherave pikërisht në biznesin e tij. E sigurisht, oreks... Pendimi i gjykatës kushtetuese për të rrëzuar kërkesën për anullimin e marrëveshjes për menaxhimin e Butrintit, sipas deputetes demokrate Ina Zhupa, do t'i hap rrugë dëmtimit parkut. Zhupa ka përsëritur akuzat në maxhorancës se mbajti të fshehtë raportin e UNESCO-s për Butrintin. Jeni njohur me një vendimarrje të gjykatës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë për të vendosur të lërë në fuqi koncesionin e Butrintit. Dhe duke i hapur rrugë kështu, jo vetëm shkatrimit të Butrintit, ndërtimeve në Butrint, interpretimit të historisë shqiptare si histori greke, por duke i hapur rrugën dhe lejimit të koncesioneve si një metodë e dhënjes tek privati dhe e heqjes detyrave të shtetit në çdo pasuri kombëtare. Dje gjykata kushtetuese, ndërkohë që UNESCO me një raport të cilin e fshehu qeveria shqiptare, thoshte dhe shprehi që shkel konventën e Parisit, që duhet ruhet roli parsori i shtetit, gjykata kushtetuese tha nuk e shkel konventën e Parisit, nuk duhet ruhet roli parsor i shtetit. Ndërkohë që kontrolli i lartë i shtetit në parashtrimet e sjella me shkrim paraqet që duhet të pranohet kërkesa për shfuqizimin e ligjit 50/2022, sepse heq kompetencat e kontrollit lartë të shtetit, sepse vetë marrëveshja dhe vetë fondacioni e ka pranuar që nuk do të auditohen më nga kontrolli lartë të shtetit, por nga një nga Big Four-ët, dhe që vetë ata fondet e tyre nuk mund t'i fusin në auditim, por dhe biletat që deri dje kanë qenë të auditueshme nga KLSH-ja. Ndërkohë që gjykata kushtetuese thotë nuk ka problem. Nuk ka problem që nuk auditon KLSH-ja. Ajo mund të auditoj, po ja dha lejen fondacionit. Një njeri shqiptar ka mbetur i vdekur një ditë më parë si pasojë një aksidenti të dyshuar të qëllimit në pejt Kosovës. Viktima është Ilir Osmani, cili është përplasur me makinë nga 23-vjeçari Sergio Jonuzi. Fillimisht ngjarja është raportuar si aksidentale, ndërsa më pas policia e Kosovës ka arrestuar 23-vjeçarin për të cilin dyshon se ka përplasur qëllimisht Ilir Osmanin me një automjet tip Golf 5. Burime nga policia e Kosovës bën me dije se si pas deklaratave që ka bërë arrestuari nga Elbasani, ngjarja ka ndodhur për konfliktet të mëparshme, për shkak se si pas ti, viktima Osmani kishte djegur banesën. Prokuroria e Kosovës e akuzon 23-vjeçarin për veprën penale vrasje rënd me qëllime hakmarje. Ngjarja ka ndodhur ditën e djeshme, rreth orës 17:25 në rrugën Agim Binak Qelaj në Pej. E ndërkohë trupi i pajet i viktimës është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Prishtinë.
Banorët e lagjes Qezim Demi në Sarand ndjehen të rrezikuar dhe të shqetësuar nga rëshitja dhe shëmbja e tokës shumë fare pranë banesave të tyre. Ky fenomen jo vetëm shton rrezikun e aksidenteve, por edhe ka izoluar jetesën normale të banorëve të kësaj zone, të cilët kërkojnë marrjen e masave të menjëhershme. Rëshqitja dhe shëmbja në sipërfaqe toke është kthyer në rrezik serioz prej disa ditësh për banorët e lagjes Qezim Demi në Sarand. Përveç rrezikut që i kanos pallatit pranë tokës që ka pësuar rëshqitje dhe shëmbje, banorët thonë se ndjehen totalisht izoluar. Makinat e tyre nuk mund të qarkullojnë më në zonë, teksa kanë shprehur shqetësimin për News 24. Banorët kërkojnë zgjidhje të menjëhershme për situatën, pasi banesat e tyre fare pranë rrugës së shembur shtojnë rrezikun e aksidenteve. Rruga e shembur ndodhet fare pranë pallateve të banuara të lagjes Qezim Demi, duke u lënë shumë pak hapësirë për përdorim banorëve. Zona ku është shembur rruga ndodhet pranë një pallati në ndërtim dhe ka një thellësi rreth 3 metra. Nuk dihet shkaku për dëmin e madh të shkaktuar, por dyshohet se rrëshqitja ndodhi nga punimet që po kryhen për pallatin që po ndërtohet në zonë. Bashkia e Sarandës refuzoi të përgjigjet interesimit të News 24, ndërsa banorëve do ju duhet të presin për ndërhyrje dhe rikthimin në normalitet të jetës në këtë lagje. Bëjmë tani një shkëputje publicitare, kthehemi pas pak. Rikthehemi me lajmet. Kandidatja e partisë opozitare VMRO DPMN Davkova ka dalë fituese në raundin e parë të zgjedhjeve presidenciale në Maqedoninë e Veriut. Në vendin e dytë është renditur presidenti aktual Pendarovski. Të dy ata do të garojnë në balotazhin e 8 majit, ndërsa Pendarovski shpreson votën e shqiptarëve. Kandidatja opozitare Gordana Siljanovska Davkova ka dalë fituese në raundin e parë të zgjedhjeve presidenciale në Maqedoninë e Veriut të mërkurën dhe do të përballet me presidentin aktual Stevo Pendarovski në raundin e dytë më 8 maj. Megjithë rezultatin e arritur nga Davkova në raundin e parë, votat e shqiptarëve mundet sërish të luajnë rol kyç në raundin e dytë, sikurse para 5 vjetëve. Sipas Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, Davkova, e cila vjen nga partia opozitare VMRO-DPMNE, fitoi 40.10% të votave, ndërsa Pendarovski nga Lidhja Socialdemokrate në pushtet fitoi 19.93% të votave. 7 kandidat garuan në raundin e parë, në mesin e të cilëve edhe dy shqiptar të cilët nuk ja dolën të fitonin votat të mjaftueshme për të siguruar balotazhin. Bojar Osmani nga Fronti Evropian mori 13.36% të votave, ndërsa Arben Taravari nga Koalicioni Opozitar vlen 9.21% të votave. Sipas vlerësimeve të ekspertëve të zhvillimeve politike në vend, VMRO-DPMNE është pranë fitore së dyfisht më 8 maj presidencialeve dhe zgjedhjeve parlamentare. VMRO-DPMNE është një parti konservatore maqedonase me ideologji demokristiane, e cila kundërshton marrëveshjen e Prespës me Greqinë për ndryshimin e emrit, pavarësisht se ky ishte kusht për antarësimin e këtij vendi në NATO. Ajo kundërshton dhe ndryshimin e kushtetutës së vendit për përfshirjen e pakicës bullgare në preambullën e saj si popull shtetëformues, që është kusht për nisjen e bisedimeve për antarësimin në BE. Pendarovskit i nevojitet mbështetja dy kandidatëve shqiptar për president, Bojar Osmani dhe Arben Taravarit, që së bashku kanë siguruar rreth 200.000 vota. Shtetet e Bashkuara kanë furnizuar Ukrainën me raketa me rrezet gjatë veprimi, por për përdorim brenda vendit, fakt që është konfirmuar nga Washingtoni. Këto raketa mund godasin shënjestrën në largësi të mëdha, deri në 300 kilometra larg, e krahasuar me raketat me rrezet veprimi prej 165 kilometrash. Washingtoni konfirmoi se Shtetet e Bashkuara i kanë dërguar Ukrainës raketa me rrezet të gjatë veprimi për përdorim brenda vendit. Raketat mbërritën në Ukrainë gjatë këtij muaji. Ky konfirmim vjen pas lajmeve në mediat amerikane se ato raketa ishin përdorur javën e kaluar për të bombarduar një fushë ajrore ushtarake të Rusisë në gadishullin e Krimes, të cilin Moska e aneksoi në mënyrë të jashtëligjshme
Në vitin 2014, raketat e dërguara së fundmi mund të godasin shënjestrën në largësi të mëdha deri në 300 km larg, krahasuar me raketat me rrezë veprimi për 165 km që SBA-ja ia dha Ukrainës në tetor. Ato ishin pjesë e një pakete me ndihmë për Ukrainën në mars dhe jo një pjesë e paketës që Kongresi e miratoi dhe presidenti Biden e nënshkroi më 24 prill. Shtetet e Bashkuara njoftuan se një numër i madh raketash i është dërguar Ukrainës, duke shtuar se ne do t'i dërgojmë më shumë. Administrata Biden kishte nguruar t'i dërgonte Ukrainës armë të tilla në të kaluarën për shkak të shqetësimit se ato mund të nxisnin për shkallëzimin e konfliktit. Raportohet se SBA-ja e ndryshoi qëndrimin rreth raketave me rreze të gjatë veprimi, pasi Rusia përdori raketa balistike me rreze të gjatë veprimi të siguruara nga Koreja e Veriut për të goditur Ukrainën në dhjetor dhe në janar. Një tjetër faktor ishin edhe sulmet e vazhdueshme ruse kundër infrastrukturës civile dhe energjetike të Ukrainës. Disa të burgosur u përpoqën të arratisen nga burgu famkeqi Maracaibos në Venezuelë, por kanë përfunduar sërish në duart e policisë. Tabloidi britanik ka publikuar momentet ku rreth 20 persona të burgosur po përpiqeshin të dilin nga një tunel i burgut, por policia ishte pikërisht në daljet e tij, duke i pritur dhe duke i prangosur ata sërish. Policia më vonë ka konfirmuar se çdo gjë është nën kontroll, duke vënë në dukje se tre të burgosurit kishin nevojë për trajtim për lëndime të lehta të marra gjatë arratisës së tyre të gabuar. Autoritetet venezuelane kanë nisur hetimet për zbuluar kush qëndron pas hapjes së tunelit në burgun famkeq, u vojnë dënimin shumë kriminal për vepra të rënda penale. Promovohen dy botime të Universitetit Luarasis së mundit të brëndshme nga profesor dr. Petrit Bara në bashkëpunim me profesor dr. Gjeladin Çekën, si dhe manuali i drejtësisë për të miturit nga profesori asociuar dr. Admir Belishta në bashkëpunim me tre profesor të tjerë të nderuar në fushën e drejtësisë. Në Akademinë e Shkencave u promovuan dy botime të Universitetit Luarasis së mundit të brëndshme nga profesor dr. Petrit Bara në bashkëpunim me profesor dr. Gjeladin Çeka, si dhe botimi manuali i drejtësisë për të miturit nga profesori asociuar dr. Admir Belishta në bashkëpunim me tre profesor të tjerë të nderuar. Në fjalën e tij, rektori i Universitetit Luarasi, profesor dr. Ethem Ruka, u shpreh se këto dy botime nga autor me karrierë të gjatë akademike, profesionale dhe të kërkimit shkencor, ju vinë në ndihmë studentëve, por edhe studiuesve, mjekëve, institucioneve të drejtësisë të tjerë. Librin së mundit e brëndshme jep studentit ton të shkencave të mjekësore, të infermerisë, farmacisë dhe të stomatologjisë një pamje të përgjithshme të smundjeve të kryesore të organizmit. Për mendimin tim është një botim unikal sepse trajton një çështje që është krejt e veçantë, atë të le të themi të veprave penale që bëhen nga të miturit. Profesorët që kanë bashkëpunuar për botimin sëmundjet e brëndshme u shprehen se është një tekst që përmban të gjithë komponentet e sëmundjeve bazike dhe vjen i ripërpunuar duke plotësuar kurrikulat e programeve mjekësore të Universitetit Luarasi. Mban gjithë komponentet e sëmundjeve bazike i miratuar në departamentet e Fakultetit të Shkencave Mjekësore të Universitetit Tiranës dhe Fakultetit Mjekësisë. Është tekst për studentët, për mjekët dhe për të gjithë. Teksti është përpiluar duke u bazuar në kurrikulën moderne të programeve specialore të shkencave të shëndetit. Janë teksuar më mirë disa elementë që është parë si domosdoshëm gjatë përdorimit për disa vitesh. Botimi manuali i drejtësisë për të miturit, përgatitur nga katër profesorë me karrierë të gjatë në fushën e drejtësisë, shprehen se botimi nuk ka qëllim dëshkimin e të miturve që kanë kryer vepra penale, por edukimin dhe riintegrimin e tyre në shoqëri. Manuali përmban trajtime të instituteve penale materiale, të instituteve procedurale, të instituteve viktimologjike, të instituteve kriminologjike, par këto në këndvështrimin doktrinar, trajtimit teorik, por shoqëruar dhe me zhvillimet apo ecurinë e praktikës gjyqësore në lidhje me këtë kategori subjektesh. Thelbi është për të edukuar, ashtu siç prindin një mënyrë apo një tjetër, edukon në përmjet qërtimit, kjo duhet tjetë dhe mëshimi politikës penale në lidhe me këto subjekte.
Kodi drejtësisë penale për të mitur është hartuar me qëllim mbrojtjen e të miturit, reintegrimin e tij, rishoqërizimin, duke përshpejtuar procesin gjyqësor, por edhe duke sankcionuar rregulla specifike për të gjitha subjektet e përfshira në procesin që zhvillohet ndaj të miturit. Rehabilitimi për këta të miturit me një rëndësi shumë të madhe për shkak që këta të mos bëhen më recidivist. Raiffeisen Invest lançon fondin e parë dhe të vetëm në treg ESG Raiffeisen Solid. CEO i Raiffeisen Bank në Shqipëri ka theksuar se ky është një moment i rëndësishëm për tregun financiar në vendin tonë. Raiffeisen Invest prezanton për herë të parë në tregun shqiptar fondin me fokus në investime të qëndrueshme ESG Raiffeisen Solid. Ky fond i parë i llojit të tij licencuar në Shqipëri padyshim shënon një moment të rëndësishëm, pasi është një reflektim i misionit të Raiffeisen Invest për të qenë pionere në sjelljen e risive më të fundit, si dhe për të integruar konceptin e qëndrueshmërisë në politikat e investimit në treg. Fondi i qëndrueshëm Raiffeisen Solid është i pari fond furnizues që u jep mundësi investitorëve të krijojnë një portofol miks aksionesh dhe obligacionesh, të cilat janë përzgjedhur duke marrë parasysh kriteret mjedisore, shoqërore dhe qeverisëse. Mbi 85% e portofolit të këtij fondi investohet në fondin kryesor ESG nën administrimin e Raiffeisen Capital Management në Vienë. Në fjalën e tij, CEO i Raiffeisen Bank Christian Kanakaris theksoi se ky është një moment historik për peizazhin financiar në tregun shqiptar. We are constantly striving to innovate. Ne lançojmë sot fondin e parë ESG duke shënuar një moment historik të rëndësishëm jo vetëm për Raiffeisen Invest në Shqipëri, por për të gjithë peizazhin financiar në treg. Duke qenë lider i padyshim të tregut të fondeve të investimeve në Shqipëri, me 5 fonde të prezantuara dhe mbi 90% të tregut, është sigurisht një krenari dhe frymëzim të drejtojmë klientët tanë tashmë drejt një të ardhmeje të qëndrueshme. Administratorja e përgjithshme Raiffeisen Invest, Edlira Konini, foli mbi karakteristikat e fondit. Fondi Raiffeisen Solid do të jetë një fond në euro dhe do të ofrohet në treg nëpërmjet rrjetit të degëve të bankës Raiffeisen, ku bankierët tanë tashmë janë trajnuar në mënyrë specifike për këtë fond. Ai është i përshtatshëm për ata individ dhe korporata, të cilët janë të gatshëm të marrin përsipër një nivel risku mesatar, kanë një horizont investimi së paku 5 vjeçar për të përfituar maksimalisht nga fondi. Për drejtoreshën e autoritetit të mbikëqyrjes financiare Mimoza Kaçi, ky investim në tregun shqiptar tashmë po preferohet nga investitorë të huaj serioz. Ky zhvillim dëshmon se ekosistemi financiar shqiptar dhe në veçantë tregu i supermarketeve të investimeve kolektive po bëhet atraktiv për fondet e huaja të investimit, gjë që duket edhe në një interes të shtuar për ofrimin e produkteve në vendin tonë. Me Raiffeisen Solid, investitorët shqiptarë mund të kontribuojnë në këtë ndryshim pozitiv duke investuar në një fond që mbron vlerat e qëndrueshmërisë dhe përgjegjësinë shoqërore. Duke nisur nga kjo e njëte, turistët do duhet të paguajnë 5 euro për të hyrë në qytetin e Venecias, masa është marrë në përpjekje për të paksuar turmat që grumbullojnë për rrugicat e bukura të qytetit italian. Venecia është shëndruar në qytetin e parë në botë që prezanton një sistem pagese për turistët, në përpjekje për të paksuar turmat që grumbullojnë për rrugicat e bukura të qytetit italian gjatë sezonit të festave. Tabela që paralajmërojnë udhëtarët ditor për tarifën e re prej 5 euro, ja vendosur jashtë stacionit të trenit dhe pranë një ure hyrse, duke u thënë vizitorve se duhet të paguajnë përpara se të futen në rrugicat e ngushta të Venecias. Ky sistem është shumë i rëndësishëm sepse ne po gjejmë një ekuilibër të ri mes banorëve dhe udhëtarëve ditor. Kështu që thjesht po përpiqemi të gjejmë një mënyrë të re për të ditur paraprakisht sa njerëz do të mbërrin në Venecia të nesërmen, është shprehur një këshilltar për turizmin në Venecia. Ndërsa një turiste nga Lecce e sheh këtë vendim si të padrejtë. Per il turista no, non è una cosa giusta, io considero Venezia la città più bella del mondo. Unë konsideroj Venecian si qytetin më të bukur në botë. Dhe ti privosh një personi me një buxhet të ulët mundësim për të ardhur këtu për një ose dy orë për të shijuar këtë qytet, është padyshim një turp, ka theksuar ajo. 25 prilli është dita e parë kur njerëzit duhet të blejnë një bilet nëse duan të hynë në Venecia, nga ora 8:30 deri në orën 16:30.
Rezervimet janë menduar të bëhen online, por ka edhe një kabinë në dispozicion për ata që nuk kanë mundësi ta kryejnë këtë veprim nga telefoni. Inspektorët do të bëjnë kontrole të rastësishme dhe do të vendosin gjoba nga 50 deri në 300 euro për çdo që nuk ka paguar tarifën. Rreth 20 milion njerëz vizituan Venecia në vitin e kaluar, sa një zyrtar dhe afërsisht gjysma e tyre qëndruan në hotele, një fluks që tejkalon edhe popullsinë rezidente. Personat që kanë rezervuar hotele dhe vizitorët nën 14 vjeç nuk do ta paguajnë tarifën e hyrjes, por duhet të regjistrohen paraprakisht. Mirë, shkëndanim publicitet, këthejmi pas pak.